Ministri i Jashtëm Dimitër Bushati deklaroi se situata në Maqedoni fatmirësisht nuk ka kaluar ende në një krizë ndëretnike. Ne kemi mbështetur këtë platformë të faktorit politik shqiptar në Maqedoni, si përpjekje për të zbatuar marrëveshjen e papërmbushur të Ohrit, për të hapur rrugën euroatlantike të Maqedonisë, dhe së treti për të krijuar një klim më të mirë me fqinjet e saj. Rënjet e krizës janë të karakterit politik dhe demokratik. Nuk jemi ende në kushte për të folur për një krizë ndëretnike, dhe shpresojmë të mos shkojmë në këto nivele, tha Bushati. Bushati thot se kriza shpërfaqe një Gruevski dhe një Ivanov të rësisht me një gjuhë antishqiptare, që i konsideron shqiptarët punëtor sezonal në trojet e tyre. Krye diplomati shqiptar shton se platforma e partive shqiptare është përdorur si alibi nga VMRO dhe presidenti vendas, por shqetësimi ka qenë diku tjetër. Partitë shqiptare kanë pasur bisedime me VMRO-n dhe LSDM-n. Platforma shqiptare është pranuar fillimisht nga VMRO, për kushtet kryesore dhe mungesa e dakordësisë ka qenë në lidhje me pozicionin e prokurorit special dhe zgjatjen e mandatit të tij, deklaroi Bushati. Ministri i Jashtëm shtoi se nuk ka patur asnjë udhëzim nga partneret ndërkombëtar dhe asnjë preferencë partive shqiptare për të formuar aleancën me LSDM-n. Sipas tij, edhe me këtë koalicion, realizimi i plotë i platformës shqiptare do të kërkojë mirëkuptimin e gjithë faktorit maqedonas. Një pjesë e mirë e çështjeve që trajtohen në platformë nuk mund të realizohen nëse nuk ka një mirëkuptim të faktorit maqedonas. Në një pjesë të rasteve kërkohen ndryshime kushtetuese, pra kërkohen 2/3 e votave dhe majoranca e krijuar rishtazi nuk i ka këto mandate, tha ai.